Jemi këti në studio për të vazhdu një bised tjetër, për të njësë në fakt një bised tjetër në vazhdim të emisionit, me këngë të reja. Është koha ku mund pëlqen mësë shumë të që shë funksionojnë këngëtarë, sepse punojnë shumë për këngë të reja edhe njësin me njëherë publikimin e të në. Po të një mirë se lodhëm, po? Pa, që rëtash, këta lodhën në aknoqëm se kemi për çka me folë edhe që është të kombinojme. Po, pjesë e kësoj lodhë sigurisht është kënaqësia për cilën kanë më na folë edhe vetë musafirë që i kemi këtë pjesë të problemit, moni që kemi, gane, përshëndetje, njësë në një asë. Përshëndetje, njësë me njësë me moshkut, se gjithë për e njësë me femë, atash, apo dojmë barazi. Po, bërë, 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 bërë. Po thu që Rameja këna ujtë. Dhe i mirë së në arë. Mirë së në gjëtëm. Peni së dhe në arëm. Mirë së në arë dhe kanë, mirë së në arë dhe mërë. Mirë së ju gjëtëm, Isas. Mirë së ju gjëtëm, Bljerun. Falemderit që keni ardë. Që që kemi me disponim? Disponimi si gjithmonë mirë. Edhe faktikisht, ajo lodhja që e përmenët maheret, gjithmonë është prezente, po kur është lodhja që bëndi qka të mirë, lodhja harodhë. Edhe pse dirisoj dhe mu shafriu, të ashtë për dirisoj të shoj pak, po në gjithë sisit të ashtë jëmë okej. Ani pëllet mu në i dirisoj të stabilizuash të me firmanë, dhe ma shala këj pëllet pak. Jo se lojna shumë. Po ja prejna. Po sot jam pa pjesën tjetër të jamë në kështë që do të me folin edhe për ata. Po bre, për shka... Sa për tre veta. Sa të marsituar të visar. Po. Sa për tre veta. Kështu që herën tjetër... Herën tjetër do të vinë ata dy. Ata dy në të vinë. Jo, ata është ma e mira të mirë nësot që na funksionojnë bashkarisht. Pa mërësisht, aja muna tu, një aila, ne jemi njëjtë. Si do qohë, po ndashtë ata, për respekti që kanë për mu, si maj vjetër për i tyne, si botë si tyne, ndashtë ata për më avansojnë mu, në disa në rrasë. Botë, gjithë është ullë në kryet venit edhe ka full mas shumë. Vesh që edhe mu stesit, këmiqë. Keni bu një kongë tre, një kongë shumë ritmike, e cila erdhe tash këtu para festave të mëtorit, edhe mandej festate fund vitit, po pesoj që sështë konga e fundit, ndështë ta që e përmbyllë 2018, në? Apo, se besoj, me qenë se kemë dhe projekte tjera që jënë lansu, faktikisht jënë gjyru në projekte të ma parshme, po kjo është diçka ma specifike për quim që është bo kongë taman që është kemi dëshyrua dhe ne, që falenderojmë shumë Florent Boshnjakun që na e ka sjell këtë projekte dhe na ka ofru neve dhe na e ka besu. Faktikisht, unë jam shumë e knaqën se por i kthehen pak veprat dhe por i kthehet muzika ta ma në poster. Kështu që unë me këtë projekt jam një shumë e lumtur se e kom gjetë ta ma vetë vetë në gonja e viteve 90-a. Kështu që unë me pollë dhe djemë tër vetë se për këta ka qenë pak ma rësi ndrimi e një stili tjetër, po e kanë gjithë vetën shumë mirë dhe djemë, kështu që besoj që ka dojnë diçka shumë e bukur. Qështu dukë, në më thonë, Moni ka qenë, Florenti ka qenë ajë që e ka përpozu më spari, si si konga. Florenti ka bukë kongën edhe, realisht, kur me ka dërgu kongën Florenti, më ka thonë që është një kongë për gonën. Dhe më në stili gonës të aman, edhe unë i thash, po mirë, thash, po, është duhet, duhet kongash, po është për stili gonës. Tu me ndoj, Florenti, që ne nuk dojmë me bu atë stilin tjetër, edhe unë i thash, po, nëse buhet, e këshmi bu na, me gonën. Jo, thafi që adoni me bu, jo, thas, se edhe për mu është ma mirë me... Kalla ma mirë, po. Edhe kër e mërëm kongën, edhe pse ishim të punu kongë tjera për projektet e vitit të ri, këshim shumë kongë, që në këshë bojlirë Beroni, një kongë tjetër. Edhe për një moment edhe kjo konga, kur bisedu me zveti këtë, konga qaq e mirë, qaq ndryshe, qaq ajo gjallënia, tash e probendin këtë rast po flasë me atë gjondër, po gjallënia mrena kongës në konvenoj keneve shumë, edhe unë thosh, unë jam për me morë. Një gjallënia, taman që shenë ju kështu në realitet, sepse gjithmonë edhe se e kep, sa kom pas mundësi me po, edhe në gjirimet klipit, edhe gjithmonë e keni atë energjin që ju për cilë edhe e kodin atmosferë. Diska dush me bo, ja dush me kënu, ja dush... Më do këtë mira, sëja. Ja, është e mira, po që pak me bo e gore, po... Kjo konga që është... që të sot po flasim për të, është ndoshta një kongë ma ndryshe prej kejt kongëve të probendit. Ndoshta dhe gonja e viteve të fundit,
është transferuar diçka tjetër, e kjo konga tamam ka qenë ai stili Gonës, edhe është edhe në spot që do ta shohin tash njerëzit, e shohin atë Gonën superaktive në klip që ja ka dhënë ndoshta edhe atë ngjyrën, atë charmin e klipit. Po tu mos si janë shkaluas djemt, asi se konë tunin e ilin që jëmë duk, shumë perfekt edhe, o shkënu konga mirë edhe tekstin për shumë le ka bo Fatmir Muja, një te shkruz. Dhe më dorë mëro pa këti projektit, është përnu bege. Përveç neve, janë shumë njerës të mdhaj, shumë njerës me, tani është Labia, që kombini me mozë që kanë qenë të në kohën, ofër neve, që kanë bu klipin. Labia, se nështa... Domas, është punu qatë shumë që me të vërtet i falenderohen publikisht edhe shkombinit edhe Mimozës me qenë, se na e dim se kush ka qenë Labia. Që gjithmonë e kemi pas Labin edhe s'ka pas tjetër. Jemi rrit me projektet Labis. Jemi rrit me projektet Labis. Edhe këtër qatë shpuqishën do me thonë si ekip që jemi kona ekipa e përpashme, ajo shushnia madhe me zveti, edhe kemi donë maksimumin që me dalë këj projekti mirë. Kështu që gjithmonë është ajo Labia që ka qenë e do tjetë prapë, ajo që do tjetë në brapa neve dhe projekteve tona. Florenti pas ka tentu me ju nda, me buti në i kongë, në duet me dikon tjetër. Spana ka të zënë, gënë, me kërë. Nuk të pas ka ndonë, gënë. Jo, qëre, për dire sa është viti 4-5 faktikisht me djemë që punoj me probendin edhe shumë shpejt po e cë. Po së nga kalëzën e mërështu se po të ullë të mbane e kanë vjatë o lo. Edhe me të vërtit kemi pas punë mirë edhe qa është marë nësishmja, jemi për shtatë, do me thonë, si ekip. Unë e Sigonja, drejtë me thonë, i pata lonë anash bashkëpunimet me tjetër kanë, edhe pata vendosë që do të funksionojnë betëm ne. Edhe Florenti e ka fa këtë konë të stilit temë. Normal që a e ka ditë që me probendi ka mu bo kjo konë, po e ka dhënë si propozim Gane për duet është konga, edhe faktikisht u realizu me neve, se normal që s'kish pas teori, mu u realizu me tjetër konga. U kam pak nështë skeptik, ka thonë nështë djemë nuk dojnë mu përshkohet, ose... Po, dojnë, po prapë se prapë... Po, pikrës që e se mu më tha, Florentin, në telefon, kërë folim, mu një tha, konga është... A tiri më falë Vajbera, kështu? Është konga pak më ndryshë se kongë tira që kini pas ju, jo që me ndojone, po dhe diskutimi i probendit me Gonën është që ne veç si bend që jemi pak këzë ma ndryshë, ndështë kësha me qujtë në trevat shqiptare, se jemi bendi vetëm për shumëll që jemi probend në Gonja një kongëtore me një ekip që kënojnë krejt edhe jemi non stop gjithë kënë bashkë, nuk ka tjetër ekip kështu së karakterizonim. Edhe du në dumi të tashetutje të punojmë me këtë stilë, me këtë stil të jemi me ofër publikut gjitha shtresave. Se ne jemi përcaktu marët si bend i dosmave, përderi sa ka orët Gonja tëna, edhe falimderit për këtë atyri që nga përzgjithin, kemi punu shumë mirë, vazhdojmë punujmë shumë mirë, ordhja Gonës e ka fresku pro bendin edhe unë me ndoj edhe për të ndëgjumeve për njërës dhe tjetë që pro bendi edhe Gonja jo një ekip pak ma e veçantë, të mund se standard. E kështu që unë mendoj që që dhëmë të bashkëmë. A paguhet Gonja mas shumë ti në ekip? Qysh? A paguhet mas shumë ti në ekip? Unë mendoj që te probendit dhe te Gonja pagesa është e fundit që diskutohet, për arsye se në punë... Ani, jo mundeni me pas fundit, jo do të diskutohet, na përdoj me dirë. Jo, do më thonë, edhe kjo është e veçanë, se na parët i dojmë kredin pjesë barabartë. 8-4 pjesë barabartë. Sko dalime për arsye se... Shpybjen, ka so? Po ka... Qo shtu? Mëre, ta më atë kam për parësi që e të dhonë. Po dhe, po tha Gonja në ka siel freski, Gonja, kështu Gonja një apja ma shumë pare, pra. Po mire, une me ndoj që... Po as Gonja s'nije të knoqë, për diri sa... Po, që të dështë ta me thonë. Një se ndëgjova mirë dhe për ndëry, për diri sa gjithë e dhoj maksimumin. E mu nuk umdo këtë reale, nuk umdo këtë kretë në regullë, po unë e jam asi tipi që nuk e sho vetën me konë manalt, apo për diri sa punojmë bashkë, kretë munin e dojmë, forca tonat gjithë është absurde nëse dalot që atyë.
po kuptoj këtë modestin tonë, po gonja mbetet gonja dhe jenë s'kenë shumë a shumë vite se sa probindi. S'diskutohet. Bile një pesa. Jo. Gjeron. Unë e du më në mendim. Po dhe në nëmë dojnë. Gjeron dhe... Dikesh të ashtë ta prit. Gjeron ti edhe ma erë këthe, Klerin ti paska, to është një dojnë, ti të është pëdëm dhe unë s'ku mi. Unë betëm dhe tyron ti me po e kërë. Po full si femër këtë rrë. Se ti ki po, se më shumë feministe. Se ti ki baj. Se ti ki baj. Unë e kësha thonë gane le probende, nëse kërë një. Unë e visari të me bu një kontë bashkë. Të thonë, e që kam thonë këta për ty. Ja, pak e gore, edhe pse jo, kjo pjesa e shumës, nuk e di pse gjithë këngëtarët mburojnë me folë, unë e di që është diçka personale, po nuk është vështirë me marrë vesh çmimin e gjithë se cilit, veç trasë me numër tjetër, thëma, vjen, dosëm, sa ki çmimin edhe... Veç, unë me thonë drejtëm personalisht po folë, unë si organizator i ekipit, si përgjatë si ekipit, që kom ndaj klientëve, ndaj njëzë... Edhe pse unë e di që kanë 6.000 euro, po s'folin? Jo, ma shumë, asë njëherë s'folin telefon unë për çmim. Taku është, do me thonë? Po, e kom si regull, edhe kur të më shkru në dikush, i thëmë, më falë, du mi mu taku, nëse do me bisedu. Pa keq kuptime, pa në që mu kërkon, se tek ma e fundit e fundit, probinde dhe gonja kanë shku në dosën edhe pa pare. Më shërbim dikuj që nuk ka pas shumë, apo ka pas dëshimin, apo s'neve dhe nga ka dosht. U konë, vish një 0% probleme shku na, edhe prapë vazhdojmë me qenë njëti. Dhe të mi? Jo. Visar, qati, visar. Jo se, atin qysh, se të visar. Unë të visari po fol këtë botën tjetër të shëshmi që kemi, jashtë televizionit, edhe ka qenë një pytje shumë e shpesh, dhe me këse na morim bakësje shumë e bla bla këtu mua bitët, që flitën të njerëzit. Unë mendoj që edhe shumën që e kërkojmë na, edhe ato të hedhënat që na i bujnë njerëzit, ato të falënat, ato bakëshishe që na i dhënë, ato dolin për i zemrës. Dhe më dhënë, asë njëherë nuk u tjep ty dikush një dhërot pa dosht ose pa emeritu ti. Këtë që une mendoj që vish t'i falemderoj shumë që ata njerët që na përzgjidhin gonën edhe probendimi që në ndosën, edhe ato pambarësisht anacjesin, bakëshishës anacjesin, të na nuk që më pesha ja. Une fillim ish kërë këm fillu me qitë probendin në skenë, me qene vetë, kur s'ka qene dhe gonja, i këmë thonë edhe tunit edhe jilës. Ne do të punojmë si për veti, jo t'i këshyrim paret, po të punojmë t'ja bujmë dorësën visorit, qësh e bujmë për veti ose për vlonë. E kjo ka bu që na ti jemi shumë të kërkumë në përra e një gjithë ndryshme, për arsye se punojmë si për familjen tonë. Më gjerënë, shkote që për du me ka du që kam bu pare shumë, në në meditarë se me më konë si më furën, e tha se s'po këmë këmira, o si do më ishtini dhe pare, unë e menua që për bëna i gare, kur o kry dorë me 500 që, është bu, a e që që, nësa të jënë konë, tima, për parking, s'po këmë këmira, unë për mene e visarë që përveç 500 që, unë e mene që ma shumë na i naknosë kërë ti në po ty atë që e kom prezent edhe edhe me të ti bleron. Unë si më kun në dosë, dosë më keqin mëromje. Me një mëromje, a më kun vitiria, qka. Festu kun di qka po. Festu kun se di cilë. Në karon të dosë ma, bile rodhës dhe. E premë të shtuna e dilë. Sa të dy metë. E që në dyat. Për të kalëzaj, është edhe kallë atmosferën në dhëne. Dime këtë e... Ama di që është ma e mira, që është ma e mira se na dosma që i kemi, se bashkë dojshë amës të flasë për dosma, se gjithë mund probendi ka full për dosma në intervista, se kjo ka qenë aj qenë si ju, ndash aj sukses si ju, zdojshë ta të flasë sot për dosma, po pra po flasim, për asy se s'mundesh me ikë përjasoj realitetit, po është puna që dëshira dhe knatësia me e madhë është kër ne shkrim dosëm dhe i martojmë shokët e tonë, shokët e tona, i njufim ata njerëzit që jënë mrenda, në dosëm. Edhe ajo është një ndihmis shumë e madhë edhe për me bu atmosferë, për me bu gjithë qka. Lema se kem të e thy dhondrën, këta e kalon atmosferën a dhondrën për kohë. A i dhondrën ka qenë jo shumë i madhë me të në ka pështu. Kër e kanë kohë këta djollin, unë thash, pasha zotin, thash me po me ju pështu mu se mujtë me pritë në dorë. Shështë që pas ka përfundu pa në jetës. Jo, po, qajështë. Në vetëm si e migrasë, dhe vetëm i veç. Të flasim pak për Merakun, për kongën. Për cilin Merak, për cilin Merak? Na meti Marak. Merakun për pare. Së qatë ju unisë. Tregut që produksioni Lapja është marë komplet me realizimin e videoklipit, më thënë edhe gjirimet janë bu prej... Krejt prej Lapjës, të më thonë, edhe drejtë më thonë,
qaq jam e kënaqën që ka dalë diçka ma veçantë. Është punu qaq mirë sot që une për veti jam një perfekt mirë me këtë klip. Edhe më staroj këtu me falenderu Vjolca Lapashtisën që edhe Royal Mallin që u kujdes për veshjet tona, ka qëndru gjatë gjirimeve. E kemi lodhë edhe pak Vjolcën, po si do që tjetë finalja, kretë jemi ndo të kënaqën me projektin. Ka përfundu shpejt gjirimet, apo i keni pas në dame me ditë, apo komplet për një ditë është? Jo, për një natë është gjiru krejt, po të thamë, ekipa e mirë, dhe qyshka është më qaqë mirë. Se ka qenë problemi se kemë gjiru të Sarajeva, Steakhouse, taj lokali shumë i bugur të rruga B, kemë gjiru aty dhe është doshë me gjiru prej orës 19, kur është mbyllë lokali. Sa ta kanë shumë punë dhe du t'i falemderoj për mundësin që nga kanë dhonë me gjiru në atë ambient perfect. Ane, ju jeni njerës natës ma shumë, kështë që se keni për nevi se që problemë. Ka qenë një farë... Edhe keni ongën e që farë. Kufizimin do shtë farë shpatë. E kohës, se vesh në zoni mëngjesin atë gjiru aty, du të falendore edhe grimirin tunë, Agimin edhe Lumen A and L e kanë salonit, që ata kujdesin që të monë gjatë gjirimeve i kemë me vetin, në stop. Aty edhe Royal Mallin du të falendore për garderobën tunë që është kujdes. Dhe mund gjithmonë në bashkëpunim e Vjolca Lapashtice. Dhe mund është rosti por që na mirët dykush personalisht... Detajesht. Detajesht, falemderit. Detajesht që mirët që është morë Vjolca Lapashtica, duke falemderu Ganimeta Abazin për afërsin që na ka kriju me Vjolca Lapashtice. Po të thamë, une Ganja meriton, po... Dhe të mja dhonë të porë më shumë. Zarpë, jo, është normal që ma fështirë për në stiliste, se është mësu me femna dhe faktikisht neve femnave ma letë në ratuajnë. Po për deri sa ka qenë kërkesa edhe për djemë, Vjolcën e falenderoj shumë se asë ka hezitu do me thonë, ka thonë gane it's ok dhe faktikisht në gjdo detaj është kujdes. Edhe une po një në rahat se gjithë mund Vjolca është ajo që une dalë që shto, ndopë në mirë, faleminderit shumë. E ma mërmenja që kretë kjo ekip që ka qenë aty, kanë qenë profesionista edhe qysh mësë me dalë klipi mirë dhe kanë gani me për me raku dalë. Une thash kretë njerëzit që kanë qenë ndru mrapa këti projekti, muj me thonë që njerëzit shumë profesional, për lamin e vetë, super profesional. Për shumë se ato... Aj klip që është i gjirun në atë forum, unë e du të falemdore që këmbrinin në këtë rast personalisht, se kom shumë për zamër dhe shumë jaran, me nejt njëri me orë tona në kom, ndoshtë të në këtë rast edhe Mimoza ju ka bashkan gjitë, ama me nejt të në kuër në kom, unë e falemdore shumë edhe unë i këmë thonë dhe shkëmbrinit që ne do t'jem ata djemët, ajo ekipa që do t'jem falemderu dhe te e gjithë, dhe në fund që edhe projektet e viti 3, që jemë si Boza kësha me qujtë i Labis, na kemë punu shumë projekte për Labinë dhe Labia do të bo një projekt në do shta sigurë vitet kërë ka qenë në top form, se është të edhonë... Dhe që është punu dhe me thonë, një realizu për i gjonat që... Ajo është të edhonë ato që e din, si producent, si regjisor, si edhe është edhe... Si njëri në eksperiencë, vlo, që... Aja e krem, aty e krem kryziju që do të është... Më thëmë veçka njëtë dhe Labia për përgatit gjirime. Po, është viti tretë. është viti tretë që Labia është kry fuqishëm për ashtu sa ta kanë punu, si Labi, po kanë punu me filma, me gjona ma të mdoja, nuk kënë morë me projekte të viti tri e me konë. Ta është ndërsa vitet e fundit kanë fillu, e këtë vit... Si dhe mos këtë vit është shumë i veçan. Edhe ko shumë potëpëria, shumë të mira, ko shumë kombinime. Ju keni kong treja, apo do t'jenë kong potpuri populore të bashme? Na kemë edhe kong treja të shkumbini, edhe kemë potpuria, që kemë edhe me kongtor tjerë të stradës. Edhe ko shumë kong... Po unë do shta me thonë që me u falemderu shpis Labia, që rrinë mropa për bindi dhe gones të shetutje. Okej, keni dhe me thonë marveshje. Po edhe dhe me thonë gjithmonë, na jemi e përdori se ardi se më rrën në shpirë nëse përdori që jemi fëmija e këso i shpirë se pejtujt fillimisht e kemë bo spotin e parë që më ka bo agrën vulla me eki Napoleonin edhe gjithë mund kemi qenë e moj men, diçka me një me dëshëshire me kaupoj e konë që të mund ka qenë për neve mrekulli, ondër ka qenë atë ku spoti i parë, po në qatë forën kështu që
jemi shumë ok. Shumë, shumë, o zotë. Pe atërë që të gjusha du agronin shumë, zdi pëse. Nim nalo. Tre kam një ku keni me qenë në festat të ashtëntorit, ma ndaj festat të fund vitit, flasim pak edhe për qëto mbramje ku jeni edhe po e përmbyllim me kongën. Okej. Ta shi kemë festat e 28 nëntorit normal, kemë dynaja për doktora. Për që ku kërë? Se këj mirët me menagjimin e këtyne organizimeve. Këj doktorat unë duket, nuk i lenë pas me nejtë. Jo. Po gjithi kem, ato i kem... Kretë reporte, ba? Kretë, komplet që kukën. A po vinë që është me gërshon me... Në tila. Jo, a? Zonë që qatë shumë janë që dyna duhet me këmë për ta. Jo, është, u konë forja se ko kemë shumë. Arete, se e vërgjensën me vese. Ata që këpojnë anestezionin, a budin edhe ata vinë. A poa? Ata... Me gjithunën. Ben pakshisha të jajat me infusion. A ty në rëndë të këmi u kënu kënë të ashtë njëse. Me që prejmë vena. Ben pakshisha infusion ato i janë. Kënë kemi shku mas pari, e kemi shku për anestezilor. Edhe ata, unë të shajt të bëj një forë, diqka din... Pa qëra thashtu një mësu, thashtu një pi njerëzit ka një Prishtinë salë. Thashtu në ju pim këtë për me një alë. Edhe alë përmendet ajo, ajë muhabet, atëre. Jo, është knatësi. Knatësi është kër ju majmë ne atyune, është nivel tjetër, normal, edhe me të bërtet kalujem shumë njërë. Okej, për vitin e rinë, a kene... Po, ne do t'jemi në Diamond, po do jemë, për vitin e rinë, edhe kemi një kalablak dosë ma të vitin e rinë Macedoni. Kone viti 3, ku adosma? Kone viti 3, do jemi, do më dhëmë përreshtim dotës ne. Me të rëtë nishin do t'jemi në Tetov, me dotë ne do t'jemi në Diamond Podis. A më mrena, një ofë para viti 3 edhe një vëtë ditë mëropa e kemi komplet me dosë në lëkume. Në Macedoni në Tetov. Këto komplet bojnë diku rrës... A që t'ja lopësi? A din që është bërëm? Me bakshisha, deni që t'mim. Shkën, rrin, alamenë. Shola fjolla jute, në vështë zutë. Ju fjolla jam po Ferrari në parking, aty në t'pashtu anë me Ferrari. Bëjke vrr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 r